Ndryshimet në kodin zgjedhor. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike arritën në një akord, në një marveshje. Zoti Koreshi tashmë është rënë akord pra për një formul mikse, e cila ka prodhuar në fakt shumë diskutime, shumë polemika, edhe nga vetë deputetët e opozitës. Ju personalisht votuat kundër, apo nuk ishit fare në seancë në momentin e votimit? Jo, ishën seancë, unë zakonisht nuk mungoj në një seancë, nuk mungoj kur as në për komisionin. Votuat kundër? Absenuat apo? Jo, pro. Unë pa tjere që pro. Përse pro? Ja, dhe se mund të shqirë, dhe nuk është një marveshje, nuk është një kodër i bërmidis për des dhe përses absolutisht. Edhe kjo është një gafë politike, përdorim politikë që po i bëhet gjest. Ishin dy opcionin, këtu në vetë vete janë implementuar vetën vendimit e gjukatës, kushtetuse dhe të gjemë temë. Kërkesa e Partisë Demokratike në komisionin e ligjeve ose në të komisionin cilë për mërësh me reformën zgjedhore ka qenë para një koalicioni, pa tjetër që ishte pika A dhe dyta listat e hapërë. Kjo nga Partia Socialiste në asë një mënyrë jeshtë quar ose kanë sjellë propozimin e tyre për listat me herës, si pas vendimit gjykatë kushtetuese dhe ka që vend dy opcione, ose që ishë lexoj që ka dhe kushtetur se o, do të ishte e listë të mbyllë një treta, sepse dhe një pragu një treta pra shikon kushtetuta, ose pjesa tjetër me herës 7500. Po të bëshin logari me herës 7500 në parlamentin e kaluar, pra nga deputet në parlamentin nga 2021 që kanë hyrë vetëm 6, ose kanë thyrë 6 veta 7500, që në këshu që së rade jetë mundësia e 39 veta. Në qofë se në do të firmosesh, më thënë, e gjithë problematika dhe gjithë fokusi ka qenë vetëm listat hapërë, listat në ljubërë. Se për pjesën tjetër, dhe kjo ishte kosto me madhe që duhet supporton dhe Partia Demokratike, ku nuk ishte alternativë, ishte vetëm të dy alternativën të tavolinë, ndërkoj që gafën me madhe politike dhe gjukua në grupë parlamentarë tonë, ishte nëse nuk do të jepësh mundësia në përmjet sti aprovimit të këtyre ndryshimeve, nuk do të jepet drita e shile votimit të diasporës, pra e emigrantë. Pra ishin vetëm këto propozime, po më thoni në Partia Demokratike ju imponua Partia Socialiste? Jo, Partia të ju imponua vendime gjukatës kushtetuese. Në lidhje me... Po gjukatë kushtetuese nuk thot një formul mikset, pak të në kështu si kurse u ra dhe akord. Këte vendosën dy partit. Ju uftoj të lexoni vendim të tre vendimit të gjukatës kushtetuese, sepse pikërisht gjykata shtetëruese e nuk thot kur në një për listat hapura, po të lexojnë të tre vendimet gjykatës shtetëruese, nuk thot kur që dhe listë e hapur, po thot heq hersi. Pra, o të hiqet hersi... Dekord, heq hersi, por nuk do të thot që një treta tjetë e mbyllur dhe dy të tretat e hapur. Këte e vendosut ju? Po sepse nuk e vendos Partia Socialiste pra të hapur, nuk e lido Partia Socialiste listat e hapura. Në asë një moment nuk e votonte dhe do të bindi që nuk do të votojsh, do të votojshin tre propozimet të ndryshme, pra një nga grupet e tjera të interesit, një nga Partia Demokratike dhe një nga Partia Socialiste dhe s'do të aprovojsh asë një për tyre. Pra edhe do të dilnin demagogët si shpo dalin sot dhe do të thonë që Partia Demokratike nuk ka dash kur vot me diasporës. Unë po them që kjo është vendosur për pro votës diasporës e para dhe dyta, një gjithë tjetë që është pro ose është në benefit të gjithë tyre të vegjilve, ka qenë që pragu 1%, pra me 9000 vota, gjithë se kush edhe i pavarë mund bëhet deputet, gjithë s'ka qenë kur në asë një legislacion ose në një reformë zgjedhore tjetër. Pra vetëm e gjë, dhe për mua është totalisht gabim, ose duhet të ishte, nuk luftoj Partia Demokratike, dhe është totalisht gabim atë që me ndonjë që ne e bank të jo pragu 5%, jo 5, jo 3, jo 2, absolutisht, dëshira dhe njëherë Partisë Demokratike drafti i paraqitur për njështë ka qenë patjetër të rishikimi dhe mënyra se si do të votojmë diaspora dhe ne lam të hapur mënyrën sepse diskutohesh ata që janë rezident apo jo, ne kemi dhe mundësi të kërkojmë forcërisht dhe ata që ndodhen me punën e shtetit të detyruar që të pranojë dhe vota e diasporës. Jo, në qofë se do të voton të se cili draft më vete, do të binte dhe patit dhe votat diasporës, pra do të refuzosh të tre. Pra në qofë se të ishte i tërë drafti në tërsi, drafti Partisë Demokratike, cili ishte dhe një rikëthimin e koalicioneve, listat e hapura, propozim, si që ishte propozim, për të them, jo implementim,
të dram poshtë në diskutimit bilateral të gjitha propozimet që bënd gjitha grupet politike, dhe u dakordsua të bëhesh implementimi që kam për detyrë të bëj parlamenti mbi gjykatën kushtetuese, vendimet e dhënë nga gjykata kushtetuese. Kaq ndonë. A është drejt, okej, e kuptova. Por, a është drejt kjo formulë, si pas jush, zoti Korreshi? Shiko, në qovë, ju keni dini e mendimin tim që ka pasur dëshirë me të thënë drejtën? Pa tjetër, unë kam qenë, unë jam për majoritar, për jam për, kam qenë dhe për këtim në 2005. Dakor, këto e thonë të gjithë të thonë, jemi për versionin majoritar. E para njerë, kodi zgjedhor fatkeqësisht, ose kushtetuta, fatkeqësisht të ndryshojnë 2019 dhe jo din. Hera parë që ndryshoj ishte 2008, që, pa tjetër që ka qenë një kostë shumë madhe, dhe dyta ishte 2019, kur të gjithë demokratë kishin përkotuar programin dhe u bë ajo që u bë me kodin zgjedhor. Dhe kjo është i problematikë e mbarkut sot. Kodi zgjedhor, fatmirësisht, mund të ndrohet në çdo kohë, po fatkeqësisht nuk bëhet pa konsensusin e gjithë dëshirën e gjitha partë. Që do thotë do 94 vota ndryshohet një kod i ri. Për mua kodi do ndryshuar që nga këtë përbërja KQZ-s që bën me organ monokrat duhet bërë kolegjal siç ka qenë atje më radh. Pra do të gjetë një zgjidhje tjetër kur mos i japësh akses vetëm një partie për qendror shumë pushtet me bilbi. Kjo formulë, kështu sikur se u vendos, do sjelli një luftë, do shkaktoj një luftë më të madhe brenda partisë, e cila do të jetë më e madhe edhe në ato përmasa se sa me partinë kundërshtare. Unë mendoj që në qoftë se një parti mendon vetëm të vogël dhe mendon të rrimë opozitë, do të shkaktoj luftë të madhe. Në qoftë se një parti do të krijojë dhe do të kërkojë të vinë në pushtet, unë nuk do ta quaj një luftë të madhe. Të ndë një gjithë tjetër të partijet demokratike të gjithë në gjithë kohët, fatkeqësisht, si të primare, si më para, gjithë luftrat më disë një tjetër kanë prodhuar konflikte. Konflikte që kanë shuar që një pjesë të tyre kanë i shuar drejt partijet socialiste. Pra, partijet socialiste i ka ushqyër, se i ka hedhur, në i ka rem me diçka se duke me i vend pune, me një akses diku tjetër e tjerë me radhë, dhe ka prish dëm në radhë partisë demokratike për shkak të luftës që kanë krijuar ose perceptimit që të gjitha luftat ose zgjedhjet nuk kanë qenë ndershme brenda llojit. Kjo thjesht pa tjetër që në çdo kohë sa që të ketë zgjedhje pa kënaqësi do ketë, absolute. Por u mendoj që nuk zgjedhjet që do bëhen brenda pozicionin e sakturës se jo, do të vendosen në kryesie partisë demokratike nga Këshilli Kombëtar, dhe mendoj që pa tjetër, të gjithë do të kenë përsëri propozime të tyre, pasaj do të jenë si që ishën gjithë kohës,